shkruan Ylli Pata. Ka një kakofoni të debatit publik mbi ngjarjet apo të dhënat që vijnë nga sektori i kronikës, më shumë se sa në debatin politik. Pasi përveç nismave që vijnë nga SPAK për krimin e organizuar dhe korrupsionin, apo edhe propozimeve nga autoriteti i dosjeve, realisht thelbi i debatit politik ende nuk është zënë me dorë. Bëhet fjalë për reformën territoriale, reformën zgjedhore, e cila është shumë dimensionale e mund të shkaktojë realisht rënditje të rëndësishme. Në lidhje me reformën territoriale për të cilën është folur që nga koha e Lulzim Bashës, të vetmit që kanë folur janë deputeti Adurata Çupi apo ish deputeti i PD-s Romeo Gurakuqi. Në këto prononcime bëhet fjalë ende në via të trasha për propozime apo ide për një ndarje krejt të ndryshe të sistemit aktual të 61 bashkive. Zonja Çupi kërkon 80 bashki, kurse Gurakuqi kërkon ndarje etnologjike e krajnore që ende nuk është formësuar në një draft ligjor. E në fakt jemi shumë vonë, pasi në pranverën e ardhshme zhvillohen zgjedhjet vendore. Presidenti Bajram Begaj, sipas të gjitha gjasave, do t'i dekretojë në dhjetorin e këtij viti apo më herët, por kjo varet nga qëndrimi politik i partive parlamentare. Opozita nuk e ka pranuar këtë ndarje territoriale, madje e ka quajtur një skemë majorancës për të favorizuar të majtën. Por a është realisht ndarja aktuale e bashkive një ndarje që i jep favor Partisë Socialiste? Në Tiranë kemi pasur një ndarje të bashkisë me 11 njësi, Kamzës, Paskuqanit dhe ish komunave rurale që kanë rrethuar kryeqytetin. Sot disa nga ish komunat si Kashari, Farkam, Zezi nuk janë më territori rural. Në Kashar metri katror i ndërtimit kushton së paku 900 euro, një shifër që nuk mendohej në kohën e komunës, ku pronat as nuk regjistroheshin në kadastër. Deri në vitin 2013, PS fitonte 9 mini bashki të kryeqytetit, kurse komunat përreth ndaheshin për gjysmë. Kamza e Paskuqani i takonin PD-s. Fitoria e madhe e PS-s në Tiranë nuk ka ardhur prej ndarjes territoriale, por prej diferencës së votave në kryeqytet, po ashtu Durrësi. PS ka fituar dikur si bashkin komunën e Golemit apo edhe të Ishmit, që është territori i Gjirit të Lalzit. E djathta ka pasur përparësi në ish komunën e Rashbullit të Sukthit, e pjesës rurale të Shijakut, pasi qytetin e ka pasur e Majta. Në Shkodër ndarja e re territoriale ka ndihmuar PD-n, pasi edhe në 92-shin PS-ja ka fituar komunat e Velipojës, anës së Malit apo edhe një komunë në Dukagjin. Sot diferenca e madhe në qytet ka favorizuar Partinë Demokratike. E njëjta skem mund të vijohet edhe në Elbasan, ku diferenca ka qenë e vogël nga rezultati aktual politik. Thelbi është nëse tek reforma territoriale, opozita kërkon një skem ndryshe nga ajo e vitit 2014, ku nuk mori pjesë. E kjo natyrisht që do të vijë si pasojë një konsensusi mes majorancës dhe opozitës. E në këtë rast faktori kyç si në reformën territoriale, si në atë zgjedhore, do të jetë grupi i 35 deputetëve të PD-s, pa të cilët nuk mund të bëhet asnjë reformë, nga që PS nuk i ka 84 votat e duhura për të ndërmarrë përsipër një reformë territoriale, por edhe nuk është se e pëlqen ta bëj. Siç e ka thënë Edi Rama, Partia Socialiste kërkon të ulet numri i bashkive e jo të rritet. Por nëse opozita e kërkon një ndryshim të skemës aktuale, duhet ta bëj publike dhe të kushtëzojë diskutimin për të. Si për reformën territoriale, njëjtë është debati për reformën zgjedhore, e më në veçanti për votën e diasporës. Këto janë argument që nga ide mund të kthehen në ligje. E vota e diasporës, ku më shumë se gjysma e elektoratit aktual mund të shtohet si votues, mund të sjellë një tronditje të madhe në ekuilibrin politik të vendit. Këto dy nisma mund të sjellin që opozita të jetë realisht zemëraku politik i sistemit, natyrisht duke pasur edhe komunikimet dhe diskutimet me SBA-t dhe BN. Ndërkaq, nëse debati do të vazhdojë për fatet personale të Sali Berishës dhe Ilir Metës, diapazoni i debatit maksimumi mund të shkojë te sharja me spalve, por jo tek një vizion politik për të ardhmen. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.